Pavarësisht nëse keni qënë në më shumë se disa hotele, me siguri do të keni vënë diçka, diçka që të gjitha dhomat e kanë të përbashkët, çarçafët e bardhë dhe peshqirët e bardhë të përdorur në çdo hotel. Batanijet dhe perdet mund të kenë një ngjyrë të ndryshme, por pajisjet bazë të hotelit janë të bardha. Nuk ka vetëm një arsye për këtë. Një nga arsyet kryesore është se e bardha shkon me gjithçka. Një arsye tjetër është se çarçafët e bardhë lahen më lehtë dhe konsumohen më ngadalë.